Pensioni? Po del. Ma çka të rrubit në botë, iku e botë. Sa merr? Se kam punu 40 e sa vite, shofer gjithë jetën, bo hidrocentralet, 220.000 lek, edhe thot ke ball. Jashtë, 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 një ra mujt me kërë. Shyqyr si kam kalamaj, shyqyr si kam fmit, e na maj fmit, se do kishim kry, do kishim kry. Nuk e di, nuk e di, është diçka e pabesueshme që njeriu të ha njeriu, njeriu është mendojnë për ata që do, tjerët nuk e di. Sa do të jetë një pension normal që t'u dali pensionistëve? Po të shi ditë e punë me këta çmime paktën, paktën, paktën në 300 mijë lekë të ketë pension, 300, 400, 500, bota i ka me ka 1 milion, zysh, dy. Ne po edhe 3 400 vjet i kena. Jo. Çdo, çdo. Ne jetojmë ashtu jetojmë, tjerët jetojnë në luks. Pra si pa barazi njerëzore, thonë se na kanë bërë lopë ne dhe ata i kanë bërë nanat, nësa ne ka distancë shumë madhe, shumë madhe, shumë madhe. Faleminderit. Edhe s'janë të ngopur, nuk ngopur, faleminderit edhe për.